Me shembullin e pagës së tij mujore krahasuar me atë të vëllait që është biznesmen, ambasadori amerikan është munduar të nxisë të rinjt në mënyrë që të kenë iniciativa për të investuar në fushën e biznesit. Këshilla e diplomatit Donald Lu u dha gjatë ceremonisë për mbylljen e kampeve rinore të biznesit, organizuar nga Ministria e Mirëqenies Sociale e Rinisë dhe ambasada e SBA-s në Tiranë. Do të kishte dashur që vëllai im të kishte qenë këtu. Sepse ai është një sipërmarrës i vërtet. Ishte gjithmonë i gatshëm të ndërmerrte rreziqe. Dhe unë nisa të punoj për qeverinë, ku marrë një pagë të sigurt, por modeste çdo muaj. Vëllai im, Jean, është multimilioner. Dhe fatkesisht unë nuk jam. Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinisë i u bëri sërish thirrje të rinjve të vazhdojnë arsimin profesional, pasi e kanë më të lehtë të gjejnë një vend pune. Sot vërtet kemi probleme me papunësinë në Shqipëri, po e dini çfarë? Papunësia më e ulët tek të rinjt është me ata me arsim profesional. Nëse me ata me arsim profesional papunësia është vetëm 15%, me ata që janë me universitet, papunësia është mbi 16%. Dhe për ata që janë vetëm me gjimnaz, pra jo arsim profesional, por arsim i përgjithshëm me gjimnaz, papunësia është mbi 21%. Projekti u financua nga ambasada amerikane në vlerën e $90,000, ku në dhënien e leksioneve u angazhuan edhe ekspertë amerikanë në fushën e biznesit. Ndërideet më inovative të nxënësve ishte një stilolaps që regjistron zërin në më pas i hedh fjalët në celular, ndërsa një tjetër ide ishte një pajisje që rrit sigurinë në dush, pasi në rast defekti ajo ul automatikisht automatin.